Themi kështu. Unë do ta kaloj fjalën pas pak, pasi ndaloj pak te secila nga zonjat. Fato në ditët e vështira më shkruan në inbox, nuk më shkruan në inbox, më çon këngë ose lule. sa herë ndodh një gjë e vështirë, edhe ka një, nuk bën asnjë koment, më çon vetëm në inbox o një këngë të vjetër, o diçka klasike ose lule. Ja, kjo është të thuash ta përballosh gjithmonë situatën me që të them që ndroni, po as nuk e thot, vetëm na jep pozitivitet. Faqet në pres Grida. Minis dhe mua ato mesazhe, se mua në ato momente, zotrin qojnë grushta, flak, zjarë, po më mirë me lule dhe me këngë.